Vazhdojnë duartrokitjet tuaja, sepse tani në skenë do të vijë Neda së bashku me një super personazh. O regjia, ma kapi sik me slow motion. Faleminderit. Ju rujt kisha lasit gjitha, re, faleminderit, O re. skifter! O zot, sa mirë ku vjen ti, o zot i madh! Parja vue, leku vue, tallavaja vu, femrat vu, shishet vu, pa, Sa zani tfu, mos e prit mos, ha. Po qa ke me Salsanun ti ai Pa ne te ti vu, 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 pa ne ko shof të i sesh na kapi vu, vu, vu në neva. O, po kur shef Salsanun qa të kap ty? Do të më kap në i zot tjetër, mos më na morë mësër. Se ashtu, re. Tani lëre Salsanun put vend se sot je me mua. Po, ke drejt, re. A di sa ka ndodhë, re. Qa ka ndodhë? A di sa konkurrencë modhe është në për lokalet e natës, re. Pa, më Mes nesionave, re. Hyna i nate me i lokal si tom Tirana, re. Morë i tavolinë, unë e në ja dy lasion tjerë. Si atje, i tavolinë me ca trapojan. E një gjithë lokali sëjt ka nërë, si konkurrencë e madhe, se Sigurisht e ju duhet me ram sëjmë sta rasta, re. Ne 5 shishe shampaj, si ato trapojan 10 shishe shampaj. Ne 15 shishe shampaj, se ata trapojan 20 shishe shampaj. Ne 35 shishe shampaj, se ata 40 shishe shampaj. Ju pas ka kapin ati keq. I nati keq, ne 50 shishe, ata 60 shishe. Si përfundoi? Ma pronar në lokalit, thash, sa të bë lokali, si e pare që ti për jashtë gjitha, re. S'ka, se konkurrencë madhe, re. Pas ke ble lokalin ti Po pse za ma thonë, re, ue ne. Si e hyna i note ke shpëja jote. Shpia ime. Por, Qa ke dash aty ja, të? ishem gjumte, ishem gjumë. gjume? Po, ishem gjumte. Qa flet o vlla? Qa bërë ti? Ha, Qa ti bërë? ishem gjumë, Ha, qa bërë ti? hy pasi për teje. O! Qa po flet, mo jenë Terezi apo jo? A net, i kat ma sipër, i kat ma sipër, po sipër teje e kena në relacion, kështu i kat sipër teje, re. Po fol, pra dreqin fol se desh më ndave nga burri o zot. Mirë që si pa sipër burrit, a re, sa ma të thona. Derë për kish klasit, a re. E, sa më, nëzërë, re, isha para ja 2 javë në Italia. Ama se gjithë ngjarjeje. Po, e ne, Tash i kjo- kam pastru i shpejre e net. Pastru. Ja, pastru në kuptimin e mirëfill të fjalës. E kuptoj, po. Po, hyna mren, sa hyna mren, fillova të kontrolluar, e, si shtonë për Ersen, e ne, u shuj zoti shpajsër. Tha mu, cosa stai facendo qua? U, të pas ka kap, mos I thash unë, sto lavorando. Pa, come stai lavorando? Esci fuori, dil jashtë. Thash unë, a sigur thash, vina herë ke puna jote, them dil jashtë leje punën? Se ke? Do të ky kishte qenë karabinier, re. Mos, Më fati shiti keq. pistoletën, re. Tha mu, cosa stai facendo qua? Cosa vuoi tu, i thashona, re. Si mo cosa vuoi tu? Odessa cosa vuoi, o ne. Nuk i ke ti direkt me vrap? Po kisha hik, s'kisha ardhë soni shto, për ne e thashë, na. Më tha mu, a sa mirë, tha, se ka i javë, si ka hik gruja, tha, e ne ke për të bë punë të shpejs, më tha mu. Qa flet o? Po, me ama- se kështu, se. E kam frikë ato, unë e kam fobi që. E ke frikë armët e Kam shumë policave? frikë. Ama se mbush shejtani ato. Të lutem Po mos ma drejto. prangat. Le, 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 le. O, sa më thonë, re, më tha mu, tha, ka hi gruja, tha të bash punë të shpejs. Tha, la jent, lavi i pjati. I lave ti enët? O, ne, qa. E mora O, vesh të pas ka dama, gjetë, re. more skifter. Lava pjatën, më tha mu, tha, fut rrobat në lavatriçe. I fute rroba ti? O, ne. Nuk thonë që se s'më tha laj me dorë, që që i futa në lavatriçe. Mas nej më tha mu, tha, ke për të pastru shpajin. E ti kem hysh asaj shpaj, I sërte. bëre gjitha punët, ë? O, ne, tha, sa më bërë, e, Po, që- harrova komplet. I bëre punë të shtëpisë gjitha. Gjitha, thash, inshallah po mle me ikun, tha mu, ja, tha se ka i javë, si më ka hek gruja, tha ke për të mbojnë me horë. Qa fleti? Mora nonën telefon i thash, nonë du me respektu i shok, thash, sa ti bëj me horë, thash, më thoj sa ti bëj me horë, tha nona, tha, a unë shoku më mirë? Shok për ditë të vështira, tha, shok ma të mirë se që kjo s'kam pa najherë, për sa t'i bëj naj gjo t'mirë, re. Qa tha ajo? Ana, tha, nona, i kam bo një flisja tire e Neda. Qa thua, ti ti fli ati? A të shi, a ti kisha bo fli ati, a ti kisha bo fli vetër, se s'kisha se me bo. Se të thanë, re. Ti pas ka gjetë halli ma. E, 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 ne, ko me Mora vesh, shkuar, mora re. vesh, po lera, Shyqyr si m'la me hik me hajs? Po si, pse? Po, se kishte javë pa grun, kush e di që më kishte kërku naj gjo tjetër. Pas ke shpëtu mirë. Tha mu, vaj, vaj, a desë, tha, kam për t'ja tregu grusa, këna për të knaq të qesh. Ma, po do të më ja fut s'këfterit ajo, e? Para tre disi hyna më shpaj prap. Se do ja merr shej gjon. Sa hyna mren, mu ke balkoni prap me pistolet që to kam rapa. Prap i zoti shtëpisë, ë? Jo, kishte qenë gruja këtë herë. Tha mu, tha, a bene, tha se ka javë si më ka hik burri, tha ke për të bo punë të shpejt, të shtim, tha mu, Po, prap. po, bo, i bëre ti lave enët prap ti nga Ja, para. ta ishin punë të grus, këtë herë bona punë të burrit, a re.